Allahu te baraka wa ta'ala në shumë ajete të Kur'anit famlart, po njashtu edhe vet i dërguari ynë sallallahu aleyhi wasallam, në porositin për meditimin. Kur jemi tek meditimi si proces, nga se, si kur e tham, Kur'ani si udhëzues dhe udhërëfyesi, joni në porosit që ne ta kemi parasysh, meditimi është rruga më e fuqishme kur një njeri, si rezultat i meditimit, arin deri tek njohja e të vërtetës. Nëse kemi të bëjmë me një njeri i cili si rezultat i meditimit ka arrit deri tek njohja e vërtetës, atëherë ky njeri besimin e tij e ka jashtëzakonisht të fuqishëm. Dhe ky njeri është i bindur në besimin dhe njohjen e tij, për dallim prej atij njeriu tjetër i cili po e zojmë rrugën e besimit e ka trashëguar nga familja e tij apo gjetiu, dhe me një fjalë ky besimin e ka më shumë nga aspekti tradicional sesa nga aspekti se ai është i bindur në atë që beson. Prandaj ky është ai elementi shumë i rëndësishëm që kisha dëshirë të ndalem tek meditimi si një proces shumë i rëndësishëm që është ajo rruga e cila njeriu e çon deri tek njohja e të vërtetës. Dhe tham se nëse kemi të bëjmë me këtë proces, atëherë një besimtar i cili e ka gjetë rrugën e të vërtetës dhe të besimit nëpërmjet procesit të meditimit, është një besimtar shumë i fuqishëm, është një besimtar i paluhatshëm, për dallim ndoshta prej atij besimtari tjetër i cili e ka trashëguar rrugën e besimit, për mos thënë në mënyrë të verbërt apo në mënyrë tradicionale. Ndërsa kur jemi tek meditimi rreth Kur'anit, duhet të theksoj një konstatim se arsyeja kryesore pse muslimanët sot mes tyre dhe Kur'anit ka një distancë të madhe është fakti se muslimanët nuk meditojnë rreth Kur'anit. Dhe pikërisht ky është shkaku kryesor apo është prej shkaqeve kryesore që sot mes muslimanëve dhe Kur'anit ka një distancë të madhe. Sot muslimanët nuk janë ata të cilët e kanë atë qasjen e duhur dhe atë qasjen korrekte karshi Kur'anit. Dhe sigurisht se këtu ka një mori faktorësh pse ka ardhur deri te kjo distancë dhe deri te ky largim mes muslimanëve dhe Kur'anit, por një prej shkaqeve dhe një prej faktorëve më të rëndësishëm është se pikërisht mos meditimi rreth Kur'anit i ka bënë muslimanët që ata të jenë në distancë nga Kur'ani famlart.